Për sa i përket pyetjes së parë, ne kemi bërë sqarimet tona. Dhe mendojmë që nuk do të ketë asnjë lloj problematike që lidhet me zonën e sigurisë pasive. Punojësit e policisë shtetit janë instruktuar, vazhdojnë të instruktohen, vazhdojnë të trajnohen për zgjidhjet më profesionale të mundshme për të dhënë kësaj lloj problematike. Nuk është herë e parë që policia e shtetit vendos perimetrat të tillë sigurie, perimetrat të tillë si vija të kuqe, dhe ka qenë në zonja që atë të a profesionalisht për cilët ka marrë dhe vlerësimin ndërkombëtare, jo thjesht vetëm vlerësimin të opinionit apo të medias nga juve. Së dyti, për sa i përket protestës. Policia e shtetit garanton protestën jashtë perimetri sigurie. I kemi marrë të gjitha masat, kemi përgatitur gjithçka që lidhet me mbarvajtjen, garantojmë zhvillimin e protestës. Nga ana tjetër, nuk ka asnjë lloj informacioni dhe asnjë lloj deklarate për veprimet ndryshme për cilat ju inicioni dhe adresoni pyetjen. Nuk kemi pse të nxisim asgjë për ato që nuk shprehen dhe nuk deklarohen. Nga ana tjetër, nuk është në interes askujt, as policisë, as familjes, as vendit, as Shqipërisë, qatë për të pasur atë ditë çështje të tilla të cilat i referoheni ju. Po ne si policia e shtetit nuk disponojmë. Ne nuk kemi deklarata të tilla të mbledhura, qartë, se nga i merr media dhe si i shfaq media, kjo është absolutisht ju mirë kuptoj, por nuk keni asnjë lloj sipas gjykimit tim, qartë, pa dash për të prekur askënd për ju, për të adresuar pyetje të cilat nuk janë shfaqur në publik dhe në opinion. Faleminderit.